Falënderimi takon Allahu Dhul Gjelali, cili na ka bërë prej këti dini të madh Islam, i cili i vetëm është i pranun të Allahu Dhul Gjelali, pasi që Allahu Dhul Gjelali për këtë din për thot, inë dine indë Allahil Islam, feja e vetëme e pranume të Allahu Dhul Gjelali, është feja e nënshtrimit apo feja Islam. Salavatet dhe selamet matë sinqerta i takojnë Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem, familjes tina, shokve tina, dhe të gjithë neve të cilët kemi dëshmu që Allahu një është dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem është i dërgumi i fundit i tina. Në një rast për pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem po i edukon shokët e vetë dhe po i thot el farku bejnena wa bejnehum es salah. Dalimi thot mes neve ka për qëllim besimtart, edhe mes atyneve ka për qëllim pa besimtart, thot është namazi. Dhe thot namazi, koka, pika kryesore, qka e dalon një besimtar pi pa besimtar. Ashtu që sot do të mundohemi të shpjegojna një pes ajetet vogla, të cilat flasin për gjendjen e pa besimtarve. E në hudbën shka vjen, inshallah do të folmi ajetet të cilat folin për besimtart, kretë kjo lidhje me namazin. Pa dyshim që njeri u maj keq, në si përfaqin e tokës, ashtë Firauni. Pra ta suje dhe Allahu Dhul Gjelali ka morë si jernek për burt keq. E kure përshkru në Allahu Dhul Gjelali Firaunin në Kur'an, për ta shka thot, fela saddeka, wala salla. Firauni ishte një njeri i cili nuk ditë ke me dhonë sadaka, apo me dhonë lëmosh, apo me animu dhe nikujna, përveç kësajna qka, edhe ishte një njeri qka nuk bajke namaz. Allahu do thot, nuk ju përkulke, nuk e lutke Allahu Dhul Gjelali as njëherë. Ashtu që cilësi e Firaunit koka mës me animu dikujna, edhe cilësi e Firaunit koka mës me bo namaz. Inshallah Allahu Dhul Gjelali narun pi Firaunave. Mas Firaunit, i cili ka mukon gjehenem, ato gjehenem li tjerë, inshallah Allahu Dhul Gjelali narun pi tinve, ka me pas një dialog mes besimtarve edhe pa besimtarve kur t'hina në gjenet. E besimtarët kanë me lip me i pa pa besimtarët, që ato shkan këtë dunjo jav kanë vështërsu jetën edhe ju kanë bon probleme, e kur t'i shohin a gjenë gjehenem kanë mi vete, kanë mi thonë ma se le ke kumë fi sekar, qka u bon problemi me ju, pse ju i din gjehenem. Parin gjevap që ka kanë me thonë, se ka shumë gjevap e këtu, për na për namazin në të full, kanë me thonë, ma kunna minel musallin. Nuk i nakon në apjatin veshka falqin namaz. Ashtu që rruga për gjehenem ashtë shumë e letë. Mëse falë namazin, të garantë e kije gjehenemin, Allah i narujtë. Nësa qaj cili do të murujtë pi gjehenemit, atëherë pra duhet me falë namazë. Kjo pra është grupa e kujna, grupa e gjehenemlive. Firaunin e mërën vesh, gjehenemli ti mërën vesh. Ti mërën mi vesh pa besimtarët. E në grupën e pa besimtarëve, hin krejt ata të cilët nuk kanë thonën, La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Dhe thotë, në grupën e pa besimtarëve, hin krejt ata të cilët nuk kanë thonën, La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Allahu Dhul Gjelal për ta qka për thot, wa idha na adejtum ila salati, kur ti thirshti to pa besim të artë për me falë namaz, ata qka përin, it të khaduha huzuan wa le iba, e morin punën e namazit si hajgare edhe talën me ta. Një njeri i cili talët me namazin edhe e merë për hajgare namazin me këtë ajet kuranor, ashtë në grupën e pabesimtarve,
apo në grupën e qafirave, Allahu Dhul Gjelal në rujt pëjtin. Në këtë grupë, me to kush është? Shejtani, i cili nuk ka pa besimtar. Shejtani e njef Allahu Dhul Gjelal, ama nuk ka dasht me i kryje urnat e Allahu Dhul Gjelal. Misionin kryesor, shejtani shka e ka? Misionin kryesor, shejtani e ka? Wa yasuddukum an dhikrillah. Mundohet mi unal juve mës me përmend Allahun Dhul Gjelal. Wa anis salah. Dhe thot mundohet mi unal mës me përmend Allahin edhe mës me bo namazin. Kjo pra është misioni i shejtanit. Fa hal antum muntahun, thot Allahu Dhul Gjelal, po apo doni pra një herë për gjithmonë mu largu prej kësaj pune? Cila kjo punë? Do thot mos me ngu shejtanin, po me përmend Allahin edhe me falen namazin. Mas kësajna, dhe thot mas firaunave, e mas pabesimtarve, e mas shejtanit, vin një grup e cila ashtë midis. Zdin kam ja majt, mu dheb dhe bine bejnë dhalik. La ilaha ula, wa la ilaha ula. Thot Allahu Dhul Gjelal, këto janë midis. Asë në tonë, asë në ketonë. Allah i narujt piktinve, këto kush janë munafikat. E këto, idha kamu ila salati, kamu kusala. Thot këto kur quhën me falë namaz, quhën me një përtatësi të madhe, me një dembellëk të madhe shumë. Pse? Se shpirti si adon. Ama ka bon e ka thonë, jam musliman, e atëherë kur ti thuj shvetit musliman pa namaz, nuk mundë të bukon musliman. E quhët falët me musliman, ama shumë me një dhe me lëk të madhë, isha Allah, Allahu Dhul Gjelal, në run. Po ashtu thot Allahu Dhul Gjelal për to, wala jetu në salate wahum kusala. E këto asniherë pra, nuk vinë namaz përveç se me një dhe me lëk të madhë, me një përtaci të madhë, isha Allah, Allahu Dhul Gjelal, në run. E masën e i vjen një grupë kush, grupë e besimtarve, dhe thot firauna t'i pom, pa besimtar t'i pom, gjehenimli t'i pom, munafika t'i pom, e tash, po hina të grupa e besimtarve, po të grupa e qatinve besimtarve, të cilët janë gjunahqar, ishallah Allahu Dhul Gjelal ja falë gabimet. Se nuk ka njërë pa gabime, po maj mirë për tinve kush është shaj i cili kërkon falje pre Allahu Dhul Gjelal. E në këtë grupa Allahu Dhul Gjelal i ka shti ka pjanicat, që të shkapit alkohol, gjunahi besimtar ashtë, bëri mirë, për i ka metë ki vesi keq, i ka metë kjo smundje. E Allahu Dhul Gjelal për tonë Kuran për thot, ja e juhe ledhina amenu, o ju të cilit i kini zonë besë Allahu Dhul Gjelal, la të kërabu salate wa entum sukara, mojësos ju afroni namazit për dere sa ju ini pijan. Ha? Dhe thot ki musliman ashtë, besimtar ashtë, ama e ka këtë smundje të keqe të alkoholit, ama kje rifi donë mu falë, e Allahu Dhul Gjelal pithot, ku t'jesh pjan, mu së falë. Këto shkijet e kanë një laf, shka ketë e dini, i thojnë koga e pjan, ka zhu ashto misli koga e treze. Kjo shka i vjen, kur pinhet mirë, e kalzon të manë që tanë shka e kojnë shpirtin e vetë. Edhe besimtari, Zotin arujt, me bo me upi, apo me pi da një kush me zorë, punën e parë shka dënë me bo, dënë mu falë, pëse se në shpirë të kajtë falë mën. Ama që, Allah e ka bo i ptila. E Zotin shala nuk në ban i ptila me alkohol, edhe me gjanat të cilat e pinë menën. Pëse se a i shka besimtar, edhe pijanë kura, ka qef me falë namazin, e musë fulmi, kura është i këfjeldë. Dhe thot edhe pijanë, besimtari, ka qef me falë namazin, e musë fulmi, kura është i këfjeldë. E mas këtinve, ban pjesë një grup e besimtarve të cilët Allahu Dhul Gjelal na run, çka thot, thot fe khalef e min ba'dihim khalfun, e thot shkoj një grup e këtinve pi besimtarve, e dha us salate wa tebe us shehawat, këto pra e hupën namazin e tinve për çka? Duke ju dhonën knatësive të kësaj dunjojës. Ha, i zanë të këshirë futbalë, s'ka vakt më falë. I zanë të lujtë karta, s'ka vakt më falë. I zanë të ngu muzikës, s'ka vakt më falë. Pse se ka përcenë masën e.
i zanë të këshirë filmin, se s'lunë masane, s'ka vakt më falë. Edhe shumë punë tjera, të cilat na zojnë neve dhe na preokupojnë, e s'munët më falë. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njëherë kur akon i zanë, s'ka mujtë me falë dreken, as ka mujtë me falë i këndijen, as ka mujtë me falën akshamin, një atësi ashtë liru, edhe e ka falë dreken, e ka falë i këndijen, e ka falë akshamin, e masën e ka falë i atësien, edhe ka thonë, shagaluna, shagale humullah, sot këto deve në zunën, Allah i zonftë këta. Ama pejgamberi qysh ke i zanë? Nuk ke i zanë me knatësia, me shehvete, po ke i zanë me luftë. E në luft ati kur t'hish me luftue, nuk mund është me thonë t'jarëm një kitej prit pak se ku du mu falën e. E mas e mas të falën, janë njës t'apet për lami, s'ka kështu. A i ku mund me t'a gjithë dhe të qarën, t'a ban halim. E për mës me t'a gjithë a i qarën, t'i dushmukon i kjeltë. E në qëto momente a i ty t'ka zonë, e nuk për t'len, miran se është dhe Allah dhul gjilal. Ama qëtë herë, kur ti për të rasti, edhe t'lirohë shpitina, punën e parë, shka duhet me bon, sikur shka e ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është namazi, e mas i ta bash namazin me kërkue arsyetim edhe falje për para Allahu dhul gjilal duke i thonë o Zot, këto më zunën, se unë e këm pas njëhet mu falë, në vaktin e vetë, po ti e pave që shke puna, më zunën, e ti zini ata, e miru ti me to që që tërherune mos ti hiki këti obligimit edhe me vanue dhe thot punën e namazit. Këto janë disa prej ajeteve të cilat folin, sukur shka thash, për grupën e pabesimtarve, pse se dallimi mes besimtarve edhe pabesimtarve këtë koka të puna e namazit. Dhe thot namazin nuk koka një pun e vogël, po koka një pun e madhe, e cila puna dalloj ka neve prej pabesimtarve. Ashtu që lusë Allahun dhul gjelal me në rujt prej këtinve grupave të cilat të thot i përmenda dhe me në bon prej atinve të cilat e falim namazin qashtu që është razi Allahun dhul gjelal. E në dersin qka do të vere, inshallah do të spjegojna për grupat e besimtarve të cilat dhe thot e falim namazin. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.